Jo infermiere, po dhe doktora, të gjithë janë të korruptuar. Mos të rend të keqa, mos të rend halli se të keku vete, më i zemë. Unë kam një hall për vetën tim, e? Më ka rënë një aksident të djali, po bën 4 vjet, edhe e kam prur këtu në Shqipëri se më dhe aksidentin në Greqi, edhe djali ime është i valit i trupit të parë, që nuk fletë, nuk të kuptonë, nuk ha, do të alkoj unë, do të ndëroj unë, do të ushqej unë, të gjitha veprime do t'i bëj unë. E ushqenja me zorë nga stomaku, djali, edhe doktori, sepse si dhash lek, nuk ja dha statusin e paraplegjik. Kur këtu janë njës të sakët që punojnë, edhe marin gjitha të lek, këta njës vjedhin shtetit. Moresh? Pra ndak mendimi ime është këta duhet dhe në të tërë paraplegjësis. Nuk po tërë se s'ka e doktorat të mirë, ka. Po. Përsa më ndodhi rasti edhe kur e nxora tash i dhash kur vajta për substitutin e nxora në komision i kam dhënë 100 euro edhe ai nuk më pranoi, nuk më pranoi se do të 1 milion lekë të dente djalin të jetë statusin e paraplegjik. Po mirë kush ka keq, mirë.